Back in Boeing. Rikthehemi përsëri në Boeing dhe lokacioni i ditës së sotme në Gjermani dhe përpiqemi që të marrim këndvështrime sa më të ndryshme, sidomos ato së brendshmi. Pasi larguam me Elirën, do të kemi një të ftuar tjetër, i cili është një inxhinier mjedisi. Emri i tij është Lulzim Bauman. Pavarësisht ndjemrit, ai është shqiptar. Arsyeja e këtij ndjemri është personale dhe shpjegoj ndoshta pak më vonë, por Lulzimi është një inxhinier mjedisi i cili merret me me arsyet ambientaliste dhe me studimet e ndotjeve të lumenjve specifikisht, okay? Do flasim për të pjesë sepse na pëlqen shumë të flasim për të çështje, se është në fakt një çështje shumë e nxehtë e kohëve të fundit, sidomos tashmë që dhe vëmendja e aspektit të turistëve u zhvillua goxha edhe në pjesën veriore të vendit tonë. Lulzim, mirëmëngjes njerëse. Më shumë serioz. Si je? Mirë, faleminderit. Si dëgjojmë mëngjesi sot në Tiranë? Shumë bukur, si gjithmonë. Ta solli prapë në çik Berlinin shumë me këtë zymtësinë apo? Pak po. Ti ke prej 5 vjetësh tashmë që ke jetën tënde midis Tiranës dhe Berlinit apo jo? Sakt. Dhe ke ikur andej për arsye studimore apo? Kryesisht për arsye studimore, por edhe familjare që të dyja. Si ishte që të ishe një student shqiptar në Berlin, një kohë kur pjesa më e madhe e njerëzve ikin në mënyrat që ne dimë shumë mirë se si ikin dhe shkojnë të bëjnë punë të ndryshme. Ishte një eksperiencë absolutisht shumë interesante. Të paktën në universitet jam mirë pritur, maksimum kam kaluar shumë mirë, edhe kam një vit që e kam mbaruar masterin në Berlin, edhe vazhdoj të kem kontakte shumë të afërta me pedagogët e mi që ndërkohë po punojmë tani bashkë edhe me një projekt mjedisor në Shqipëri. Fantastike. Kështu që shkoi çdo gjë shumë mirë. Fillimisht ishte pak e vështirë sepse ajo që mësonim në Shqipëri me ato që mësohet në Berlin ishte absolutisht goxha sfidë, por unë ambientova shumë shpejt dhe arrita dilja edhe me rezultate goxha të mira dhe ta shijoja mbi gjitha dhe ta mbyllja masterin në Korale. Dhe fakti që sot e shef benefitet është dëshmues shumë e mirë e kësaj pjese. Si ishte si një i ri shqiptar me bagazhin e vet kulturor të përshtateshe në rinin gjermane? Fillimisht Berlini ishte pak e vështirë sepse unë vim nga një fshat i Tiranës. Domethënë, i ke parasysh sa janë fshatët në Tiranë shumë të vegjël, edhe nga një fshat i Tiranës lëvizesh në një qytet siç është Berlini me 3.6 milion banorë, domethënë është më i masës sa Shqipëria. Sigurisht ishte me vërtet një shok mënyra ato trenat duke çështë vërtetën në mëngjes duke sikur gjithë të bënë një maraton, që nuk po bëni gara me njëri tjetrin, por maratoni ishte kush shkon sa më shpejt tek treni që të marrësh trenin dhe pastaj bësh lidhje me trenin tjetër, ishte çdo gjë shumë stresuese në fillim, por Berlinin shumë shpejt mëson ta duash. Edhe rinia në Berlin është shumë miks, prandaj nëse nuk e gjen veten me një të ri shqiptar, do ta gjesh veten me një të ri kolumbian, apo me një të ri të Berlinit, apo me një të ri gjermanisë një qyteti tjetër. Domethënë nuk është problem të ambientohesh me rinin, do thoje në Berlin. Mund gjesh nga gjithë shtetet e botës, thjesht kërkosh, kesh dëshirë dhe bën çdo gjë. Është një vend i cili është kulturën pra e ka goxha të përzier, besoj, apo jo, dhe këtë tip e ke ndier më së miri apo jo? Po, ka 20% huaj. Edhe masteri që unë po bëja ishte master internacional, domethënë ishim nuk e di 15 vende të ndryshme të botës. Prandaj sin master ishte shumë bukur, pastaj edhe kur dilja jashtë nuk e ndjeja veten si themi në Gjermani, të paktën gjatë aktiviteteve të përditshme, sepse Berlini në fund fare nuk është ajo Gjermania tipike që ne mendojmë. Një pjesë po. Stereotipet që ne kemi në kokë është qartë. Po një pjesë po, sepse Berlini do ta ndajë në katër zona. Zona e gjermanëve tipik që ne kemi si stereotip në kokë, janë pak më të korrekt, nuk do thotë ftohtë, ajo që s'kam kuptuar akoma është çfarë do thotë një gjerman i ftohtë. Unë nuk kam takuar gjerman të ftohtë. Më të ngrohtë gjermanët unë nuk e di të kem takuar. Dhe jetoj në familje gjermane, bashkëshorten e kam gjermane, shumë miq edhe shokë i kam gjerman. Aq shumë jam mirë pritur sa që nuk e di të jam mirë pritur diku tjetër nga një popull tjetër. Është ndarë në katër zona, po thotë. Pra zona ku janë këta gjerman tipik. Po, që janë ato gjerman do thojë që punojnë shumë, edhe janë shumë korrekta dhe nuk kanë kohë të humbin kohë me gjëra që mund të jenë edhe pa vlefshëm për mendje. Ato do thojë ato vendosin një prioritet. Nuk kanë kohë të humbin kohë, të shprehen më mirë që mund. Domethënë kanë një prioritet, nuk do thojë që janë të ftohtë, por do thojë që nuk kanë kohë të merren me shumë gjëra. Prandaj ato kanë punën, kanë familjen, kanë aktivitetet, angazhohen shumë në mënyrë vullnetare. Një pjesë e tyre sigurisht qoftë politike, qoftë sociale, kanë shumë bazë aktivizimi. Domethënë ka një program që nuk i futesh shumë thjesht në program, basë kjo është ajo që ne themi gjermani ftoht. Nuk është gjermani ftoht, thjesht do lesh një takim pas një jave, edhe kap çdo lloj gjermani në takim. Nuk është problemi atë. Janë ato ndoshta ato aspekte kulturore tipare që i shohim tek aziatikët shpesh dhe i admirojmë në fakt, për hirës vërtetës. Atë korrekcinë japoneze, atë
vëmendjen për detaje dhe jetën e strukturuar të një kinezi të zonës aziatike. Dhe në këtë mënyrë, a mendon ti se Gjermania është pak a shumë dhe a mendon ti se dhe arsyet pas suksesit të një vendi si Gjermania fshihet edhe pas këtyre tipareve? Absolutisht. Mm-hmm. Absolutisht, bësh një program javor, mujor apo vjetor siç e bën Gjermania, do thotë që ti ke një plan çfarë vjen më tej, mm-hmm. edhe do ta ndjekësh ato planin, çfarë do të bëhet, mm-hmm. edhe kjo sigurisht të jep një kuptim një jetë. Themi mm-hmm. që për çfarë jetojun sot, duke mos e ditur çfarë jep nesër. Do thonë ato jetojnë mbase më shumë të tashmen duke menduar të ardhmen, sesa mbase në Shqipëri që është ndryshim i vogël që ne jetojmë të tashmen duke menduar të kaluarën. Vërtet. Edhe kjo është ajo që neve na mund të na lë shumë mbrapa, sepse çfarë mendon të kaluarën, e kaluara ka ikur. Mëson shumë po të lutem, shikoj tani të ardhmen duke jetuar tashmen. Nëse do ndronim himnin kombëtar në shqiptarët, do ishte padyshim Aleksandër Gjoka dhe Kuturu. Un jam shumë dakord me ty që një vend si Gjermania paragjykohet, por asgjë nuk është rastësore dhe fakti që ata sot asaj ditë janë një super fuqi jo vetëm në Europë, por edhe në të gjithë botën, ka sigurisht arsye të veta. Ne kthehemi dhe flasim për Tiranën tonë të bukur. Tirana apo Berlini? Diferenca midis tyre dhe për lulëzimin pasaj vetë, kush është e preferuara, pavarësisht ndjenjes tënde patriotike, po do doja një mendim tënde sinqert. Do thoja që Tiranën mund ta gjesh në Berlin. Ndërsa Berlini nuk e gjen Tiranën. Okay. Arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse Berlini është shumë herë më i madh, edhe ajo ndarje me katër zonat bën të mundur që ti bashkoj të gjithë kulturat në Berlin. Mm-hmm. Prandaj do thoja që nëse do doje të bëj një experience ose të mësoje diçka të re, mm-hmm. ose nuk e di, të njihe një person që bën diçka të çmendur apo diçka që mua më intereson, qoftë inovative, duke ditur që Berlini është qyteti i inovacionit. Qoftë një, nuk e di, diçka që jep një klub, qoftë një muzeum, Berlini ka qindra, nuk e di, mbi 100 muzeum të sigurt, po mm-hmm. duket se 130 ose diçka muzeum. Sigurisht është vështirë të krahasohet me Tiranën, me shumë lëshmërinë që ofron Berlini. Ah, okay. Mm-hmm. Nga ana tjetër Berlini ka ato dezavantazhin që është aq i madh, mm-hmm. saqë me të vërtetë humbet. Unë 3 vite në Berlin. Një pjesë më të kohës. Nuk kam humbur asnjëherë sepse kisha Google Maps-in. Po okay, pa Google Maps nuk do ta gjeja shpinën, ta themi trash. Pjesa më e madhe kohë, sepse është aq i madh, aq i lëvizshëm sa që është vështirë ta kapësh. Kurse Tirana është për mendimin tim shumë e këndshme sepse është një qytet shumë i vogël. Sigurisht ka probleme të veta siç i ka edhe Berlini, por Tirana ofron ato, ndryshe, do thoje, paktën ajo që thot një ish kolegu im gjerman, kur ishte në Tiranë, po i kërkoi një mendim të huajit për Tiranën. Si e shikon Tiranën? Tha lulzim, wow, është shumë romantike. Edhe sigurisht Tirana e ka këtë romanticitetin, e ka. Hajde na e thuaj neve. E ka mikpritjen. Tirana është për mendimin tim, po të vim tani çat këtë zgjedhje, sigurisht do të zgjedhja Berlinin për 3-4 muaj, por do zgjedhja Tiranën për gjithë jetën. Nëse Tirana të paktën këtë trafikun ta reduktoj pak edhe ndotin e ajrit që është e pa pranueshme. Këtë nuk e pranojmë dot sepse sado i mirë të jetë Tirana me këtë ndotje ajri që ka, sigurisht nuk është shëndetësore, nuk mund të jetojmë diku që na shkatron jetën. Pra ti e mendon që ndoshta një herë mund të vish dhe të jetosh përfundimisht në Shqipëri me familjen, sigurisht sepse tashmë je i familjar, pa. Si më student. E mendon? Plani im dhe dëshira ime është sa më shumë edhe për të ardhmen të jem në Shqipëri dhe në Tiranë. Po lulzim ke një avantazh, ti ke një shtëpi në fshat, besoj apo jo? Nuk keni larguar totalisht nga fshati? Absolutisht. Do kishit bërë gabime më të madhe në botë nëse të largoheshit. Nuk është në plan e fare që të largohemi pa përfundimisht. Kështu që unë besoj që një alternativë shumë e mirë do të ishte që se njeriu sot një makinë blen edhe qytetet. Siç e the edhe vet, një qytet i madh si Berlini, njeriu duhet të përdorë një transportin për të arritur nga destinacion. Bukur. Flasim për këtë interesin tënd imediat që është çështja e ndotjeve të lumejve. E ripërsërisë një herë ato që thash, që në fakt gjatë këtyre pushimeve, të cilat neve u detyruam që t'i kalonin brenda në vendin ton, dhe ishte një e mirë nga një anë të paktën që i ndodhi vendit ton, që i pam dhe një herë vendet tona specifike, turizmin ton, malin ton, lumin ton, këto vende kaq të bukura, disa të virgjëra, disa jo, të cilat për hirës vërtetës, dhe këtu arrim tek dikasteri jot, por jetës vërtetës nuk i mbajmë aq mirë sa ç'duhet. Unë pata një trip, pata fatin e madh që të bëja një trip të shkoja deri tek lumi i Shalës, që ti që e njeh dhe sektorin, besoj se je dakord me mua kur them se është një perlë e vendit ton, dhe një gjë e shumtuar ishte mbeturinat. Gjithandej, si të bën ty lulëzim të ndihesh kur e shikon një pamje të tillë? Hapet temën e mbeturinave që është fusha ime, specializimi im është në menaxhimin e mbetjeve. Edhe kam vite që merrem kryesisht në Shqipëri, paktën 5-6 vite që merrem shumë në mënyrë aktive për çështjen e mbetjeve në Shqipëri.
është diçka për të ardhur keq, që janë dy faktorët kryesorë. Sigurisht, unë nuk e shikoj gjithmonë për të marrë keq, edhe nuk është që nevrikosem gjithmonë kur e shikoj diçka të tillë, sepse fokusohem tek zgjidhja, dhe zgjidhja është e mundshme. Është shumë, është absolutisht e bëshme si diçka, sepse nëse kemi një zonë 10 metra katror, që ne e shikojmë shumë e shëmtuar për syrin edhe për aromat, ato 10 metra katror për një gjysmë ore mund të pastrohen. Një problem është infrastruktura, problemi i dytë është sigurisht lidhet shumë me mentalitetin. Por mentaliteti është i mësuar në atë mënyrë që po ta hedhësh aty nuk ka problem. Unë paktën do thoj isha në Shirok këtë verë, paktën 2 ditë, edhe shikoj një zonë që pa anë të atë shalqin, edhe lëkurat po hidhte së bashku me vajzën 2 metra më tutje. Edhe sigurisht u mërzita, shkova i thash zonin, më falni, kush do t'i pastroj ato? Edhe më pa një çuditshëm edhe thash që i thash pastaj lutem, është mundur të gëzohesha shumë qoftë ju do t'i pastroni. 10 minuta më vonë ato u pastruan. Domethënë nuk ishte ajo krenaria shqiptare që unë ndos mjedisin dhe nuk më intereson. Arsye pse e bëra zonjat paktën në këndvështrimin tim ishte sepse nuk e mendoj më gjatë. Edhe nëse ne flasim më shumë për këtë punë, i flasim njëri tjetrit, kjo është më e rëndësishme, ti flasim njëri tjetrit zotrim ose hedh sepse ajo llogari që bëjon është kur shkon te lumi i shalës, shkon me një çantë madhe, që ato mbeti që ngelin, që mbesin fund fare, janë 1% shumë e vogël asaj që ishte mbushur në çantë. Që mund ti marrësh me vete? Janë lodhur njerëz se kanë bërë dhe plazh, pastaj nuk e marrin dot me çantën me vete, se rënton o burr. Se bësh kështu dhe ti. Okej. Okay. Gjithsesi nuk është i argumenti pranuar nga ana ime të paktën. Nga sas nga ne absolutisht po. Jam shumë dakord me ty Lulzim. Është çështje mentaliteti pra mendon dhe ti po, që thjesht duhet i flasim njëri tjetrit dhe duhet ta stimulojmë në këtë mënyrë njëri tjetrin. Se ndoshta tashmë e kemi kaluar edhe atë fazën e pse mpeshtrem, pse mfole keq. Absolutisht. Pra nuk u thëndohet njeriu në rast se ti thua mos e hidh aty. Unë do thoj absolutisht, pak nga eksperjenca ime kam folur me shumë njerëz që ja kanë bërë diçka të tillë, edhe sidomos tani duke marrë me lumin e Ishmit, si një ndër lumet më të mërshme shqiptare dhe në gjithë Evropën. Kam folur me njerëz zotëri pse i hedh mbeti edhe aty. Thonë Lulzim vjen shumë keq, por nuk kemi ku i dërgojmë sepse s'kemi infrastrukturë. Sigurisht infrastruktura është pak më tutje, don pak stimulim, por edhe pak përmisim strukturë dhe përmisohet situata. Pra futemi specifikisht në detaj dhe në projektin aktualisht, po më thua që është Ishmi, pra po punon për të. Ti thua që mungesa e vëmendjes së infrastrukturës është një nga ato probleme. Çfar mendon ti se konkretisht do të bërë me këtë dhe çfarë je ti duke bërë konkretisht për këtë problem? Infrastruktura është problemi kryesor. Nëse ne nuk kemi infrastrukturë të paktën, po fokusohemi vetëm tek mbetjet, një ndër arsyet kryesore të pse kemi kaq shumë mbetje në lum, duke ditur që po përmirësohemi dita ditës. Kto do ta themi që shumë gjëra po përmirësohen edhe po përmirësohen shumë shpejt. Paktën mbetjet kemi shumë pak nga momenti që flasim që hidhen në lum, sepse shumë punë është bërë. Pa ama kur vendosen ato koshat, sigurisht është një motivim shumë i madh apo kontenierët që ai zotëria apo zonjusha, zonja, të mos i hedh më në lum, po hedh në kosh, në kontenier sepse ka më afër. Qartë. Dosa infrastruktura, problemi kryesor i ndotjes së lumit është mungesa e infrastrukturës. Nuk kemi një impiant trajtimi të ujeve zeza. Po flasim për qytetin e Tiranës, kryeqytetin shqiptar, ku janë mesatarisht, nuk e di, 900.000, 1 milion banorë, janë rreth 35% e popullsisë përgjatë gjithë breg. Të cilët han gjatë, për hir të vërtetës, konsumojnë. Konsumojnë maksimal sepse jemi në Ballkan. Edhe fundi janë zhvilluar shumë edhe sigurisht ja krijuar mundësi që të konsumojnë maksimum edhe gjithë këto konsumime. Do të shkojnë të gjitha në lumin e Ishmit me zero trajnim për momentin që flasim. Domethënë nuk kemi një impiant trajnimi të ujeve zeze në qytetin shqiptar. Dhe Ishmi pasaj derdhën në Adriatik. Derdhën në Adriatik që ndot një pjesë shumë të madhe të zonës Adriatikut, Gjiri Lalzit, Kepi Rodoni, domethënë duket një pjesë e ndotjes që është e papranueshme. Unë e kuptoj pse ndodh diçka e tillë, por nuk e pranoj se do ta pranoj kurrë sepse diçka e tillë do ta ndryshojmë. Kjo është ajo që po punojmë tani kryesisht. Kemi një grup me 20 vetësh që po punojmë kryesisht në ndërgjegjësim, sepse për mendimin tim infrastruktura bëhet ku njerëzit janë të ndërgjegjësuar. Si nga ana bashkive, qeveria vendore apo kombëtare, si nga ana e banorëve. Nëse ne jemi të ndërgjegjësuar, sigurisht do të kërkojmë zgjidhje. Nëse kërkohet zgjidhje, ofrohet. Nuk është ndonjë shkencë madhe të krijojmë infrastrukturë, sepse bota ka bërë nga, nuk e di, 50-100 vite. Ka gjithë vite që e bën këtë pjesë. Është tek ndërgjegjësimi mendoj edhe unë. Lulzim, shumë faleminderit për të gjitha këto informacionet dhe unuroj që kjo fare e vogël, sado e vogël qoftë, në ata njerëz që na dëgjuan, uroj që të ndërgjegjësohen, megjithëse dëgjuesit e Radio Travel janë më të mirë, janë më të edukuar, do nuk e diskutoj këtë. Lulzim, unë të një pyetje të fundit. Pse zgjodhe të marrësh ndjenjën e gruas? Dhe besoj se ta kanë bërë të pyetje shpesh, pa të hyrë në pika që nuk duam ti prekim. Por është besoj një gjë, një karakteristik që bie në su direkt sa herë që prezantohesh apo jo. Absolutisht. Pyetja është bërë shumë herë, janë disa arsye, një ndër arsyet është që nusja nuk arrinte ta merrte dot emrin shqiptar për arsye të punës, sepse është diplomate. Ah, okay. Quhet Vera.
edhe mbiemrim ishte Zela, Vera Zela ishte 100% saj shqiptare. Aha. Ideja dhe dëshia me madhe ishte që ne të kishim Bauman Zela apo Zela Bauman. Diçka e tjerë nuk lejohen nga, me sa bajmen nga shteti shqiptar që të kemi një mbiemër dopjo. Tatanët së lejohen mo. Me sa duket këtu që doj problemi. Pastaj nuk se kisha edhe më shumë eksperiencë pune, e rëndësishme është kishim njëjtin mbiemër sepse planifikonin të bëheshin me fëmijë dhe fëmia mos tihet babi Zela, mami Bauman edhe hajde merre vesh pastaj. Kështu që besojm nga diskutimet që bëm dolëm konkluzionin më të mirë që pse jo? Pse jo ta marrim mbiemrin e nusës edhe për mua ishte edhe pak inovative dhe tregojm pak se ne shqiptarët jemi edhe goxha modern. Po pse jo? Nuk jemi ato patriarkët që burri është më mirë se nusja, ne jemi gjithë një lloj, siç e merr nusja mbiemrin. Pse jo ta marr dhe burrin mbiemrin, un absolutisht do ta bëja me kënaqësi dhe do ta sugjeroja, është një eksperiencë interesante. Le ta thyejm traditën dhe le të sjellim progres, pse jo edhe në mentalitet. Absolutisht. Lulzimi na foli për çështjen e mentalitetit, i cili duhet ndryruar avash avash dhe ai na dha dhe shembullin e vet se si ai punon me veten ditë për ditë që ta ndryshojë këtë mentalitet, i cili do të shkojë në një moment në atë destinacionin e aq shumë të dëshiruar siç është Gjermania e bukur. Për të cilën Lulzimin a dha një shije shumë interesante. Lulzim, unë të falenderoj shumë. Faleminderit juve. Për gjithë informacionin, për gjithë shijen e Gjermanisë dhe uroj që gjithë përpjekja jote për këtë gjë në mirë që po mundohesh të bësh Shqipërisë tonë të mbillet fara pak a shumë të gjithë ata që na dëgjojnë. Ne do të ecim përpara me muzikë, sot ju kemi pyetur për partnerin ideal, do të flasim më vonë me këtë. Numri i telefonit vazhdon akoma të jetë 069 4100 e 3.